Pas shumë vitesh përdorim, Snoop Dogg po heq dorë nga tymosja, shashet. Lajmi që ai po heq dorë nga përdorimi drogës, është i pabesueshëm për disa fansat të ti, pasi ai shprehte dashurinë e ti për drogën në çdo dalje publike. Dogg madje ka biznese të lidhura me Ashashin si një kompani mediatike, me fokus ndaj tij si Mary Jane dhe një linjë me produkte kanabisi, ndërsa kohë më parë tha publikisht se kishte tymosur Ashash edhe në shtëpinë e bardhë. Tashmë nuk do të ketë më Snoop Dogg që konsumon 81 cigare shashi në ditë, ashtu siç u shpreh në vitin 2021 për Reddit, pasi reperi po heq dorë nga tymosja e shashit. Pas konsiderimit dhe shumë bisedash me familjen time, kam vendosur të heq dorë nga shashi, ju tha reperi 82.5 milion djegësve të tij në Instagram.